Ndërkohë bashk me mentor Kikinda na bashkohet në studio me anë të një lidhje Skype edhe analisti Pletor Nesturi. Zotë Nesturi, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit. Duke qenë se kjo është lidhja e parë që ne bëjmë së bashku, si e keni gjykuar ju këtë proces të votimit në Bashkinë e Himarës? Nuk e di, pyetja është shumë e gjerë, po si kam gjykuar. Së pari, më vjen mirë që ishte një edhe fushatë, po dhe dita zgjedhjeve ishte e qetë dhe në këtë kuadër është për të vlerësuar këtë pjesë, sepse gjithsesi çdo lloj tensioni dhe çdo lloj aspekti tjetër konfliktual pjesë do ta bënte pjesë proces. Pavarësisht se zakonisht në këtë rast do të thonë nuk gjykohet vetëm fakti se si është procesi në tërsi, por ndonjëherë mbeten mendje vetëm momente konfliktuale. Kështu që në këtë kuadër derisa gjithë procesi ka vazhduar. Nuk është se ka pasur në intencion, nuk është se ka pasur në një ekses. Nuk, vetëm për pare ka pasur eksesën i marë, këse radhe të pak nuk ka patur, edhe fushata elektorale ke qenë në qenë. Problematika e vetme cila duket se doli gjatë ditës sotme, ka qenë problemi i kartave të identitet. Ky është një procedur të cilët vetë parti politike duhet të kishtë ndjekon për para, por së pari edhe qytetari vetë ka përgjegjësinë për të ndjekur një çështje të tillë. Ajo çfarë mund të them tjetër është elementi që po dëgjoj sot edhe deklaratat ndryshme nga ana opozitës, janë 6000 votues të cilët nuk janë lejuar. Kjo është shifër teorike, pra në këtë kuadër është fiktive. Pra teorikisht janë 7-6000, në qofë se është kjo shifër, të cilët mund të këtë skaduar, por jo se ata kanë vajtur në qendrat të votimit të 6000 persona dhe ju është refuzuar këtë. Sepse numrit i atyre të cilët kanë vajtur dhe nuk kanë mundur të votojnë, nuk është mendoj se i madh. Ja ata zëm disa 200 vetat maksimumi, por jo më tepër. Një element tjetër është fakti që krahasuar me zgjedhjet e kaluara, numri i votuesve është arritur së tepërmi. Pra kemi 800 votues më shumë, pra nga 7800 që ishte ka vajtur në një, nuk e di diçka ke. Mbi 8000. Jo, tani është 8700 gati, pra është numër goxhë konsiderueshëm. Dhe gjë që dhe kjo e bën edhe pretendimin që nuk janë lejuar pra të marrin pjesë votim pra çështje kartë identiteti, derisa kemi një shtim të tyre, kjo e bën pretendimin nga ana e opozitës, e bën nul. Pra, nuk është shpenguar. Në qoftë se kemi një fitore të palës kundërshtare, do më thënë të opozitës në rastin e që arritë të këtoj zjetët me brejt Fredi Belerin, pra për çështjen e kryetarit të bashkisë, sepse në kuadër të votave partiake ishte Partia Socialiste që kishte fituar. Pra, nëse me një rezultat me një numër votuesish më të vogël, ata arritën këtë rezultat, tani kemi një shtim të numrit të votuesve. Kështu që është abuzim të bësh deklarata të tilla që nuk janë lejuar 6000 votues. 6000 votues mund të jenë çdo cep të globit, por jo se kanë qenë i marrë dhe nuk është mundësia. Tani e gjitha është teorike. Dhe së dyti, nuk mund të ndash votuesin që i ka skaduar kartë identitetit në një anshmëri. Ajo është për gjitha palët është sensi barabartë. Nuk mund të ndash. Por nga ana tjetër, qytetarët kanë pasur mundësi që të votojnë edhe me anë të pasaportave, apo jo? Po, pa dyshim pra. Pra, o kartë identiteti ose pasaportë. Në qoftë se ke një nga këta dokumenta të vlefshëm, sepse është aparatura e cila duhet ta bëjë njohjen e dokumentit për katës, e shëqyruar kjo dhe me gishtat, me shenjën e gishtë. Kështë që në këtë kuadër është komplet gjithë. Qartë.
Por sa i takon deklaratave të Zotit Gjykuria, të cilat ne kemi pasur mundësi që i transmetojmë në Radio 24 edhe në momentin e parë që ai dha ato, por edhe disa herë të tjera gjatë komunikimit që kemi pasur në studio me analistë të ndryshëm, si e gjykuat ju, si e patë ju, si e lexuat këtë deklaratë? Kënga e deklaratës. Deklaratën e Zotit Gjykuria që e dha pak më herët, ku falenderonte të gjithë zgjedhësit dhe gjithë personat që morën pjesë në votime dhe sipas tij ai ishte kandidati fitues në këto zgjedhje. Unë nuk e di, këtë e tha dhe gjatë momentit të cilën ajo dhe i fletë në votime, dhe gjë që ligjërisht nuk është e ligjshme, pak në moment që ti voton. Nga deklaratat e Gjykurisë, më ajo që ishte më tipike ishte fakti që për herë të parë apo ndër të rrallat raste kemi një kandidat i cili pa dalë rezultati thotë që unë do të pranoj kushdo që tjetë rezultati dhe do të uroj rivalin nëse ka fituar. Ky është ai modeli që mundon. Por nga ana tjetër tha që mund bëj kontestime në rast se ka vend për kontestime. Padyshim kontestimet janë është normale të bëhen nëse ka, por gjithsesi qëndrimi paraprak a mund të vazhdoj atëherë? Po jo, bëra këtë ndërhyrje për të ndihmuar me sqarimin e deklaratës së gjykurisë ndaj. Jo, ishte një gjë pra, edhe deklarata e parë në cilën ai foli që ishte pa ligjshme aty, në momentin që nuk ishte përfunduar procesi zgjedhor dhe nuk mund të bësh thirrje. Pra, aq më tepër thua se do jem un kryetari nesër. Kjo nga një anë është tregon edhe pa pikurinë dhe nuk ka një eksperiencë politike zoti Gjykuria, vjen së largu, ka pasur tjera agenda apo profesion tjetër, nuk është marrë me këto gjëra. Kështu që kjo është edhe mënyra e gjua për retorika ti normali që shprek të lloj mangësie që ka në aspektin politik. Pra që duhet i përmbahet disa rregullave dhe kushteve. Kjo. E parë pastaj në aspekt më të gjerë, paktën unë kam qenë i marrë, unë sot kam ardhur, dhe unë jam me origjinën dhe kam në shpitim atje, kështu që kam qenë dhe me pushim. Dhe në këtë kuadër dhe me ashtë e një të banorët, dhe me ato që kanë vetë vete, përvërsi se Zoti Gjykuria është nga Dërmiu, duke qenë i larguar, nuk ose bënte tishtë më i afërt apo më se sa tavoj cili nuk është djalë i vëndit, por që ka qenë aktiv në politikën e vëndit prej kaq kohës. Gjithsesi bërehet, do më dhe që kishte një loj disniveli në figura, sepse aspekti politik dhe eksperiencë e tavës evidenton të më së tepërmi. Atë, nga ana tjetër, çfarë shikohi ishte, se po dëgjoja edhe diskutimin tuaj pak më përpara në studio, realisht do nuk pash në një mbështetje të opozitës. Pra, Zoti Gjykuria ka qenë kandidati Omonjes dhe i përbëdënjëshit në të zjedhje, nuk ose ka qenë kandidati opozitës për njësi, duke që kishte distancimet të ndryshme paktën nga sa dëgjoja dhe nga të njohur të ndryshme, cilët i përkasin forcave ndryshme politike, por kjo s'na pengon të jemi miq, që realisht nuk ose kishin, as nuk e njimin Zotin Gjykuria, por nga anë tjetër dhe nuk ose ishin në një motiv të shtyrë të plot për në mbështetur Zotin Gjykuria. Kështu që kjo është një element i cili patyshim që i ka bërë të kësaj fushatës së qovë Zotin Dule apo Gjykurisën vetë vete. Zotin Nestor, pse mendoni që opozita nuk e ka mbështetur Zotin Gjykuria, duke qënë se në rase një dështimi, pra, kujt i faturohej humbja dhe zhgënjimi opozitës me në krye Partinë Demokratike dhe LSI-n, apo Omonjas? Thjesht Omonjas. Kur them që Zoti Gjykuria nuk ishte në staturë për të bërë një betejë të kësaj natyre në Imar, aq më tepër një betejë nga cila ishte prodhuar dhe një krizë kaq gjatë politike, aq më tepër midis dy vendeve, mendoja se do të ishte një kandidatur më kompletuar. Zoti Gjykuria nuk i kishte këto lloj asetesh.
nuk ishte shumë i njohur edhe në Ukrainë. Ai mund të jetë i njohur në zonën ku banon, pra në Kondraq, por në zona tjera nuk besoj se ka ndonjë. Nuk ka pasur ndonjë popularitet të caktuar. Është njëri i larguar, ka qenë punë vet në emigracion, por dhe rikthimi i tij mua më duk më tepër si një mënyrë, si një zgjedhje e Zotit Beleri, i cili në kuadër të ruajtjes supremacisë së tij për të mbajtur dominancën e Omonjes së Himarës, ka zgjedhur një kandidat i cili nuk do t'i bënte hije peshës së tij politike. Dhe në këtë kuadër, mbështetja për të ishte thjesht sepse do të ishte një person i cili në të gjitha rastet, duke të mos njohur dhe problematikat e vendit, thjesht do të zbatonte çfarë do të thoshte Beleri, edhe në rastin e fitore. Por edhe në mos nuk do të fitonte, gjithsesi pesha specifike e asaj çfarë ka luajtur e do të harruante sërish Beleri në raportet e atyre ekuilibrit brendshëm politik të kësaj Krajine dhe kësaj bashkie. Unë, po t'i shikojmë edhe me vëmendje dhe deklaratat që ka bërë Berisha, unë ishe shumë kurioztar. Përse e përket bashkisë Himarës, Berisha u shprej që mos votoni Tavën, por asnjëherë nuk e përmendi që votoni Petro Gjikurin. Edhe kjo është shumë domethënse. Unë nuk mendoj, vetëm fakti që nuk e përmendi fare si emër, aq më tepër që bënte thirrje për ta votuar Petro Gjikurin, tregon një mënyrë për ta kapur një këtë problem me dorezë. Dhe Berisha nuk është nga ata të cilët i shpëtojnë elementet dhe aspektet e veçanta, qoftë fjalimit, qoftë mesazheve që do t'i japi, apo të aspekteve tjera. Berisha është ka luajtur kartën e tij si opozitar, si lider i partisë më të madhe të opozitës, por nuk se kanë parë një dashuri të madhe të edhe personazheve ndryshëm të Partisë Demokratike kryesisht, por në mbështetjet të kandidaturës së Zotit Gjikurin. Të gjitha këto janë faktorë të cilët padyshim që ndikojnë. Elemente të tjerë që unë shikoj, sepse faktikisht kur e njeh zonën, padyshim që ka. Himara ka shumë problematika, por gjithsesi kam përshtypjen se edhe vetë Himarët janë zgjuar dhe din ta drejtojnë mënyrën për gjetur zgjidhjet e problemeve të tyre. Fakti që kishim një peshë specifike, dhe unë e kam të ndëmë për para, që një bingarkes e një pushtetari si Goro, cili kishe 12 vjetë atje, dhe me problematikat, jo, mendoj që ndikoj së te përmi në zhjetë dhe kaluara. Partia Socialiste mori shumicën e votave, por Goro humbi. Dhe ky ishte një mesazh shumë i qartë, që realisht Goro nuk ishte, jo vetëm ishte konsumuar, por që kishte lëndë problematika në mënyrën se si kishte qeverisur bashkinë e Marës. Dhe të gjitha këto, pa dyshim që kanë lënë shenjën e tyre. Kam përshtypjen që edhe Partia Socialiste, edhe Tavën vetvete, duke ka dhënë mesazhe të qarta që do të jetë për zgjidhjen e problematikave, dhe të kësaj Krajine, dhe mendoj që edhe shtimi i 700-800 votave të ndryshme që kanë qenë, mendoj se kanë qenë pikërisht ato vota të cilat i munguan Zotit Goro, apo nuk i shkuan ati, pra ishte e grupa elektoralis që kishte paknajsia në vetveta, e cila ka bërë të mundat rezultat. Kështu që në këtë kuadër, të analizat e mija, gjithsesi ne do t'i shohim vetvete nga numërimi i votave, kuti, por që ndihet paka shumë edhe se nga shkon balancë. Takimet e Zotit Tavo, pavarësisht se nuk
do më dhënë ishte një personaj i njërë politikisht në vënd, por jo, jo për Karim Neymaris, kanë qënë me që kam parë dhe me që dhe që farë kemi ndjekur, pra kam parë dhe vetë faktikisht, Zoti Tau ka votuar në palas, sot, aty ku edhe unë kam shpinë time, nga që është regjistruar pikërisht aty, dhe e pash, e kam parë dhe më dhënë që ka pasur një takime cilët nuk kanë qenë pjesë takime pjesë për të kaluar radhën elektorale, por me ngrije problematika është ndryshme, por zakonisht problematika ngrije në aty ku ka mundësi zgjidhje. Dhe kjo ishte një aspekt i cili padyshim Zoti Tavo ka përballuar me sukses këtij. Nga ana tjetër, Zoti Gjikuria nuk se ka një platformë, jo vetëm që nuk ka platformë, por nga ana tjetër dhe problematikat e vendit nuk mund t'i dinte. Edhe stafi përkatës, padyshim që sa t'ja mësoje, sa realisht nuk mund t'i përgjigjej realiteteve të kohës. Edhe fushata ishte shumë e shpejtë dhe në këtë kuadër ka pasur mangësi në mënyrë si të artikulimit ashtu dhe të problematikave që mund të ngrinte në aspektin e vetë elektoral. Po mënyrë e sjelljes së Zotit Gjikuria gjatë fushatës, ju e thatë që ai është një person i cili në politikë nuk është se ka shumë kohë dhe nuk është se e njeh shumë mirë, ka pasur në deklaratat e tij në fushatat e ndryshme që ka mbajtur edhe prapa shpinë postra që shënjonin në gjuhën greke. Mendoni që pikërisht këto detaje të vogla mund t'i kushtojnë atij në këto zgjedhje? Nuk mendoj se ky është një problematik çështje e gërmave greke apo jo. Problematika është mund të qëndrojë në ato që thuan. E rëndësishme unë e thash këtë gjë që fushata ka qenë qetë, përgjithsisht nuk është se ka pasur tensione dhe të dyja palët kanë ditur të ruajnë pavarësisht në një bëtejë elektorale më ndodhin element gare, por që kjo nuk e ka kaluar cakun e goditjeve në mbres, pra në të kundështarit, dhe kjo është pozitive. Mendoj që gjithsesi të dyja palët, pavarësisht gjithçkaje, kanë ditur të reflektojnë dhe realitetin që është në imar, sepse në jërë dhe në studio televizive e shopë që ka një lojnë bë nga kesi caktuar, jo grek, jo shqiptar, jo këshu. Njerëzit shkojnë shumë mirë me njerë tjive, pavërësisht faktit se dikush e ndjen vetën shqiptar, dikush grek, apo gjithësësi. Pra, këto lojnë problematikës aty nuk se janë të ndjeshme, fare. Nuk ka të problemet kësa natyre. Qështjet në jërë ngrien edhe mediatikisht dhe jepen gjuresa, mund këtë dhe personajë që mbjetojnë pikërisht duke krijuar elemente dhe tensionit apo të duke mbajtë kuadrin e gardian dhe të aspektit kombëtar. Mendoj që sa i prezuen që të rritë në rrjedhët dhe në fashat e tyre, pasi ashtu veç mund të agravojnë dhe mund të shërbejnë pikërisht atyre elementve që mund të kenë interesa për të nxitur, dhe që mund të mbjetojnë pikërisht në këtë lloj ambienti ku ata mund të dallohen pikërisht si element i cili favorizon të duken në duket e tyre. Por realitetin në tek njerëzit normal të thjesht banojnë, punojnë, bëjnë biznes atje dhe që shkojnë e vinë nga emigracioni dhe punojnë sidomos gjatë verës, kjo është një realitet shumë i qetë. Dhe mos harroni dhe i diska tjetër se Himara, pavarësisht se një bashki e vogël, është bashkia e tretë në të ardhur që siguron për buxhetin e shtetit. Pra nuk është, pavarësisht se është e vogël, ka realisht që siguron të ardhura, pra është e treta në rangë republike. Kështu që edhe ato 8.000 votat që ne, sa po thama, po 9.000 votat, kanë në rëtësi në tyre edhe në të loj për shpërndarit të pushtetit dhe. Pra nuk duhet në mblesuar aspekti ekonomik i asaj sfarë ndodhime. Këtë në storin gjesë
që ju shkëpus një moment, pasi do lidhemi me kolegun gazetari cili ndodhet pikërisht në Himar dhe po ndjek nga afër procesin, bëhet fjalë për Norel Zaimin. Norel, mirëmbrëma. Ju thot pak më herë në lidhjen që kishim së bashku që në orën 12 pritet të startoj edhe numërimi i votave, ka rezultuar kështu? Atëherë, Mario, përshëndetje edhe një herë. Ne ndodhemi sërish jashtë ambienteve të brendshme, do të thonë jashtë ambienteve të kompleksit sportiv të fushës së Himarës. Dhe sapo kanë hyrë vetëm para pak minutash, kanë hyrë grupet e numërimit brenda në ambientet ku do të administrohen 8765 vota që ndodhen në 36 kuti, të cilat kanë ardhur nga 27 fshatra të tre komunave të bashkisë madhe të Himarës. Ndërkohë që ora ka kaluar 12 dhe ende ne nuk po hym brenda që të kemi edhe një pamje tjetër të asaj çfarë po ndodh, pamjet klasike që ndodhin në provotime, që janë grupet e numërimit, kutit, po ashtu edhe pjesa tjetër e pjesa e vëzhguesve. Siç e thash, në orën 23 erdhën të gjitha kutit nga të gjitha këto fshatrat e largët, sepse bashkia e Himarës nuk ka vetëm shtrirje bregdetare, por siç e dim, ka dhe fshatra që shtrihen përgjatë gjithë maleve të Labris, ku edhe afërsia me ka qenë e largët. Ndërkohë, jashtë në ambientet të kompleksit sportiv të fushës së Himarës ndodhen edhe vëzhguesit, të cilët sapo të mbaroi trajnimi i 16 grupeve, i 4 tavolinave që ndodhen brenda për 1 orë dhe shpresojmë që të hym brenda të kemi edhe nisje të këtij procesi. Unë para pak kohësh kam biseduar dhe kam kontaktuar të dy kandidatët, të cilët do t'i kemi në nisje të procesit numërimit për të marrë deklaratat e tyre se si ka shkuar sot procesi, dhe shpresojmë që teorikisht në fakt 8765 vota të hedhura sot mendohet që mund të shkojnë shumë pak në numërim, dhe nëse do të ketë lodhje komisionerëve, ne kemi marrë qartë. Norel, do shkëputemi me ju për të rilidhur sërish në momentin që do të nisë edhe procesi i numërimit të votave. Rikthehemi sërish me zotin Nesturi. Zotin Nesturi, ju dëgjuat të raportim të gazetarit Norel Zaimi, i cili po thoshte që ende nuk ka nisur procesi i numërimit në bashkinë e Himarës, ka pasur një vonesë sa i takon edhe asaj se çfarë ka ndodhur në të kaluarën në këtë bashki. Mendoni që do jetë një rezultat i shpejtë? Pritet që të kemi shumë shpejt një rezultat atje? Ky problemi i numërimit, pra gjithë procedura e grumbullimit në një vend, se dikur mund të numëroj në qendrën përkase, raportoj rezultatet dhe më vonë mund të konfirmoj. Dhe dilte rezultati brenda një orë. Se tani kjo lloj forme realisht ne ka krijuar problematika të caktuara, sepse duan çuar të gjitha kutit në një zonë inventarizuar dhe pasi të dorëzohen të gjitha më të filloj numërimi tyre. Kjo realisht kryon një vonesë e cila për mua duhet ishte zgjidhur, duhet kishte filluar. Pra dhe forcët politike duhet gjenë regulator të tjerë të mënyrës numërimit votave në mënyrë që edhe rezultatit ishte më i shpejt, mos kishte procedura kaq të stërgjatura. Nuk është në një numër i madh, sa janë 8700 vota në gjithsej, kështu që ato mund të numërosh shumë të vaj. Por kjo tani fillon pjesa e lojës së komisionerëve, partive politike, mund të fillojnë, jo e nisim, jo u lodhëm, nuk e dim se kur do përkundojnë, nuk e dim këtë gjë. Tu fillojmë në aspektin tjetër pasaj, të mënyrën se si do të procedohet në tuti. Duke qenë se jemi në këtë linjë që ju sapo e that, mund të shërbejnë zgjedhjet në Himarë ditën e sotme si një test, duke qenë se pranverën e ardhshme kemi edhe zgjedhjet parlamentare dhe pikërisht këto problematika mund edhe të sheshohen dhe të rregullohen. Këto zgjedhje ishin zgjedhje të cilat ishin funksion të vitit kaluar, pra sepse nuk kishim një kryetar bashkie. Pra zgjedhjet që prodhuan dot kryetar. Që që ato të zhvilloheshin me të njëjtën mënyrë dhe me të njëjtat procedurat e kaluara. Besoj se këto gjëra kanë nxjerrë konkluzionet e veta lidhur me mënyrën çfarë duhet përmirësuar për sa i përket zgjedhjeve në vijim, dhe besoj se do të kemi elementë tjerë të cilët do ta mundësojnë. Pra jo vetëm me çështjet e numërimit elektronik, por edhe mënyra të tjera për të gjetur një shpejtësi më të madhe të nxjerrjes së rezultateve.
Pak më herët, zoti Nesturi, neve folëm për deklaratën e dhënë nga zoti Gjykuria, por nga ana tjetër ende nuk ka një deklaratë nga kandidati i Partisë Socialiste, zoti Vajgjel Tavo. Pse mendoni që ka bërë këtë zgjedhje? Është më politikan, nga tash këtë gjë. Në fund fundit, realisht ai ja ka besuar këtë gjë votës, një marjotve dhe thjesht po pret për të parë verdiktin e votës, pra që cilat do të kuti. Në momentin që do të votohet, atëherë patjetër do ketë deklaratë. Çfarë do të thotë? Do të thotë që janë fitues apo që nuk është pas tjetri. Do kishim një ping-pong deklarata pa nevojshme dhe me cilat nuk do të zgjidhen asgjë, por që thjesht do të mbajnë një prim tension. Mendoj se ka bërë shumë mirë që nuk ka folur dhe nuk është përgjigjur. Mund tjetë provokim deklarata që ka bërë gjyqëria në këtë çështje. Mendoni zotë Nesturi që pikërisht këto zgjedhje do japin fund edhe asaj problematike që është parë prej dekadash që kanë bënë pikërisht me atë fondin grek që qëndron pas, apo duket sikur ky cikël ende do vijë? Shikoni, unë mendoj këtë gjë që një rritje ekonomike, zgjidhja e problematikave që ka, jo vetëm e marë, çdo vend tjetër, e bën të parësishme mbajtjen e kësaj lloj vigjilancës që thoni juve. Gjithkush ka drejtën të jetojë jetën e vet brenda ligjeve, brenda normave të një shteti ku i siguron gjitha drejtat. Dhe në moment që krijohet një lloj ardhmërie e cila i shërben vetes të tij, familjes së tij dhe prosperitetit vetvetë, të gjitha këto problematika nuk do të kenë pikë vlere. Kto janë në element cilat mund mendoj që mbahen të mbarsura pikërisht një kohë kur realisht duhet të jesh në treg. Shpesher është një mënyrë për të qenë i klikushëm apo në vëmendje të shtypit si rojtar. Nuk i shërben ardhmërisë këtë gjë. Realisht nuk i shërben. Të them, të kam bindje. Nuk është problemi se unë duhet të tregojmë kritikë nga të tjerë. Por gjithmonë kam qenë i kujdesshëm në këtë aspekt dhe mendoj që vetëm zhvillimi ekonomik i Shqipërisë dhe i rajoneve gjithë në përgjithësi e bën të pavlefshëm dhe të panevojshëm. Integrimi apo të vetëmbjerit ndryshe nga tjetri, këto janë elementet gjithsesi që nuk e pengojnë jetën e tjetrit, të armën e tjetrit, pasurimin e tjetrit dhe bashkëpunimin mes gjithëve të bashkë. Qartë, mendoni se pikërisht ky influencë greke që kemi parë prej dekadash, pra siç e thamë zgjedhjet e Himarës, mund të sheshohet me vendosjen e një kandidati dhe siç e thatë ju, mund të jetë pikërisht ai kryetari i mundshëm i Bashkisë së Himarës dhe bëhet fjalë për zotin Vajgjel Tavo, duke qenë se ka dy nënshtetësi, pra atë shqiptare dhe atë greke. Mirë ishim me zotin Nesturi, jemi pikërisht në këto dinamika, pra që kanë bëjnë me zgjedhjet në Bashkinë e Himarës. Zoti Kekia, rikthehemi me ju, i bëri një panoramë të gjerë zotin Nesturi zgjedhjeve dhe procesit të ditës së sotme, ju kishte pikpamje ndryshe nga gjithë deklaratat e tij apo e mbështesni? Zot doja të komentoja qëndrimet e kolegut Nesturi. Ajo që besoi që ka vlerë politikisht në zgjedhjet e Himarës është qëndrimi më tejshëm i opozitës, pasi në aspektin administrativ Himara do të ketë një kryetar bashkie i cili nuk është do jetë pronari i Himarës. Bashkia e Himarës do qeveriset mbi të njëjtat tije që qeverisin të gjitha qytetet, do të ketë varësinë nga institucionet si gjitha bashkitë e tjera dhe nuk të është një rast tipik atipik Himara. Ajo që përbën besoj lajm këtu është raporti që do të mbaj opozita në të ardhmen, pasi edhe pse thash rezultati nuk ka dalë, unë shikoj të disfavorizuar opozitën dhe këtë e lexoj edhe nga reagimet që ka mbajtur qoftë Partia Bashkimit për Drejtat e Njeriut, qoftë edhe element veçantë të Partisë Demokratike.
Por që ajo që pranojmë të gjithë publikisht ishte që Partia Demokratike për të mësën e braktisi nuk e mbështeti masivisht dhe publikisht kandidatin Gjekuria. Dhe unë besoj që ka një arsye shumë të fort për këtë qëndrim disi pasiv, për të mësën tërsisht pasiv. Berisha në zgjedhjet e vitit kaluar nuk e kishte ende kontrollin mbi opozitën dhe mbi Partinë Demokratike. Dhe s'kishte as logon për të futur në zgjedhje. Dhe u fut në zgjedhje me logon e Partisë së Lirisë. I besoi koalicionit me PPDN-n dhe e la të lirë të zgjidhte kandidatin e saj. Dhe ishte Fredi Beleri. Berisha di shumë mirë se kush është Fredi Beleri. Dhe ajo që ndodhi më pas e ngarkoi Berishën me një përgjegjësi të madhe politike. Kur Beleri shkoi në Athinë për të udhëtuar më pas drejt Strasburgut ku do merrte pjesë në seancën e parë të Parlamentit Evropian si ajo deputet grek, bërë një deklaratë që këthe përmbys edhe ato mbështetës që kishte brenda radhëve të opozitës, që në deklarimi ti që Himara ka nën Athinën që do t'i mbroj etjerë, i rritoj këdo shqiptar, realist, jo anti-grek, në mënyrë absolute jo, por realist, dhe këtu syti këthujen nga Berisha për të thënë ky është kandidati jotë. Pra parë në këtë kontekst, Berisha mori kosto politike, dhe Partia Demokratike mori kosto politike për Belerin. Kandidati tjetër, që erdi sërish nga PPDN-ja, ishte jo një person me të tillë CV si Beleri, në raport me çështjen shqiptare, në raport me konfliktualitetin mes fondot nacionalist, por vinte sërish nga Omonia. Por, ndryshe nga Beleri, Gjikuria jeton në Shtetet e Bashkuara prej dekadash, ka një tjetër kulturë, ka një tjetër qasje ndaj etnive, dhe mund të ishte krejtësisht pa paragjykime nëse banerin që e shoqëronte në fushat e kishte në gjuhën greke dhe mbante aty edhe portretin në një njeriu që e theksuam edhe në hyrje të këtij diskutimi, është as pak i pranueshëm nga banorët e jugut për shkak të sjelljeve që kanë bërë në fshatrat e jugut më shumë se një shekull më parë. Partia Demokratike nuk donte që me rastin e Himarës të merrte sërish një barë politike si në rastin e Belerit. Pasi, sido që të ishte, Gjikuria është kandidat i Partisë Bashkimit të Drejtë të Njeriut dhe më konkretisht i Omonias. Dhe si tillë, ai e konsideron krejtësisht normale që të quhet grek, të përdorë simbolet greke, dhe këtë gjë mund ta çojë nesër edhe në bashki nëse do fitoj. Dhe atëherë sërish, kandidati nuk do quhej i partisë së Zotit Dule, por do quhesh kandidat i Berishës. Dhe unë besoj që për këtë arsye, Partia Demokratike ka zgjedhur që të mos e abandonoj zyrtarisht, por praktikisht t'i qëndroj larg duke bërë një fushat absolutisht shumë të vakët. Qartë. Zotë Gekia, për të lidhur dhe për të pyetur edhe Zotin Nesturi, për ta përfshirë edhe atë në bisedë, Zotin Nesturi, ju e thatë pak më herët që keni parë një hezitim të opozitës në mbështetje të kandidatit Gjikuria. Pse mendoni ju që ka ardhur ky hezitim? Ndoqëm edhe argumentimin e Zotit Kikia, por më konkretisht ju si mendoni? Po, në gjatë gjithë se periudën, pavarësisht se Zoti Beleri ka qenë në Istanbul dhe nga ana e partisë, deputetëve të shumë Partisë Demokratike kanë pronuar dhe në studi. Pra, jemi në këtë momente duke diskutuar për zgjedhjet në bashkinë e Himarës, ishim me zotin analistin, zotin Nesturi. Përsëri e kemi zotin Nesturi, po linja për ju.
Pra, problemi tash, pra nga shumë përfaqësues të Partisë Demokratike, deputet të ndryshëm, është shprehur me zënë figurë që mbështetja për zotin Bileri dhe duke bërë atë kandidat për bashkët të koalicionit ishte një gabim. Dhe që nuk e kanë mbështetur në betejën juridike që ka bërë Omonia dhe Bileri me gjykata shqiptare. Ky është një realitet dhe një fakt. Kishte një përpjekje të zotit Berisha, i cili dukej që donte ta shfrytëzonte faktin e zotit Bileri për të thënë që në Shqipëri janë dy të burgosë politike dhe kjo ishte mënyrë për ta tërhequr dhe Greqin në këtë lloj loje, pra që i burgosëri dy të politikë është edhe Berisha, por që këtë gjë nuk e realizoi. Ministria e Jashtme greke nuk u shpreh as nuk u pronuncua fare për zotin Berisha. Dhe në këtë aspekt, po ta mendosh edhe pragmatikisht. Për çfarë duaj një mbështetje, nuk i jepte ato për çfarë mund të kërkonte zoti Berisha. Pra, çfarë duaj një mbështetje plot ndaj zotit Gjekuria apo ndaj Omonis vetvet. Kudoja pagoj një kosto elektorale në të gjitha rastet, pra me mënyrën se si u bë edhe betejë e kaluar në Himar. Pra, sidomos me vëmendjen mediatike që mori dhe që u shfrytëzua edhe në retorikat politike të ndryshme, edhe apo në studio televizive, pra në analizat të ndryshme. Kështu që në këtë kuadër nuk mund të pritej ndoshta ndryshe. Unë sapo e thash, Berisha nuk është nga ata që deklaratat e tij nuk i ka të menduar e qartë. Ai e bëri pjesën e vet të detyrës duke thënë që mund mos votoni zotin Tavo si përfaqësues të kryeministrit të tjerë, por nga ana tjetër nuk zorësh që ta ketë harruar, por nuk e thama që mbështesni me votat tuaja zotin Petro Gjikurin. Ky kushdo dhe kushdi lexoi politikën edhe për mes arrestave ishte një mesazh shumë i qartë. Qartë, zotin Nesturi, nuk e shikoni këtë qëndrim të opozitës me në krye Partinë Demokratike dhe zotin Berisha një strategji mafat gjatë, duke qenë se jemi në zgjedhje parlamentare dhe në rast të një fitoreje në këtë bashki të partisë së mbështetur ka zoti Dule, ky i fundit në zgjedhje parlamentare më kërkonte pozita politike më të favorshme? Ja, nuk e shikoj kështu, zoti Berisha, duke se ka përfunduar misionin e vet. Qështja është që do bëjë opozita, për kjo është një tem tjetër. Ne jemi në kuadrin e asaj së përbëndot në Imarë dhe opozita a duket e përgatitur për jo. Imarë të regoj që është ende pa përgatitur, është ende në munges dhe në kriz leadershipi. Kjo duket edhe në kakofonin në zërbet në ndryshim që ka vetë Partia Demokratike. Dhe pa një orientim të qartë dhe pa një strategji të qartë të koalidoj të gjitha zërat e ndryshme me qëndrime të përcaktuar e qartë politike, gjë që duhet të tepër larg, nuk mund të pretendojmë për një opozit serioze dhe që tjetë vërtet alternativë pushtetit. Në momentin që të da shokën të gjitha, atër është alternativë pushtetit. Pra, aktualisht jemi në kushtet kur të kjo do të ndikon të padushim edhe në aspektin elektoral për atë që të parë ndodhi në Himar. Por, gjithësësi, duke që është edhe një loj zjedhje, një zjedhje taktike e opozitës për gjithësi, që duke bërë që po e mbështes në duke, aq më tepër që zoti Berisha ishte hera e parë që vendosi emrin e tij në kryet të Partisë Demokratike gjatë një fushate zgjedhore, sepse në zgjedhjet e vitit kaluara ishte me emrin e Ilir Metës koalicionit. Kësaj radhe kemi me një Parti Demokratike që ishte drejtën e vulës dhe që u prezentua qartazi emri i Berishës. Ka që ishte misioni Berishës e bëri këtë gjë, kurse për halin elektoral të Omonis, pa dyshim që zoti për gjithë dhe
Shqyqet se cili ishte në rrugën e tij. Unë kështu e shikoj dhe mendoj që e gjitha kjo ka ndikuar pa tjetër edhe në zhvillimet politike dhe të fushatës elektorale që ka ndodhur në ima. Qartë, zotin Sturit, ndërkoj që ju flisni, në anën tjetër të ekranit shfaqet edhe procesi i numërimit që pritet të filloj në Himar, po ashtu, zoti Nesturi, dojë të pyesja, pra, si edhe mund të tashohim, jemi me këto pamje të drejtë për drejta, duke se gjithçka është bërë gati për të nisur procesin e numërimit në bashkinë e Himarës, janë 4 tavolina, si që kanë raportuar edhe kolegët më herët, ku do të bëhet procesi i monitorimit, me të gjithë komisionerë përkatës të partive politike që marrin pjesë në këtë garë zgjedhore, si që mund të shikoni janë pamjet e drejt për drejta që servirë në këtë momente RTSH 24, duke se gjithçka është gati dhe nga momentin në moment pritet që të nisë edhe procesi i numërimit në bashkinë e Himarës. Kujtojmë dhe njëherë tjetër që janë dy kandidatët, kandidati i koalicionit bashkëfitim zoti Petro Gjikuria dhe po ashtu edhe kandidati i Parti Socialiste, zoti Vangjel Tavo. Zotë Nesturi, rikthehem sërish me ju. Ju e thatë pak më herët që e njini Himarën si zonë, duke qenë se keni një origjinë nga Himara, por edhe një shtëpi atje. Folët që më i favorizuar si pas jush është zoti Tavo, duke marë për sipër dhe atë civin politike që ka zoti Tavo. A mendoni që ato sfida që ju i përmendu pak më herët, a i do përballoj? Përse e përket problematikave? Po. Unë mendoj që këtë bisedë ta bëjmë pasi të përfundojë rezultatet dhe të kemi realisht një fitues. Por që gjithsesi, pra, çfarë themi ne nuk ndikon fare në rezultat. Dhe në mund të japë vetëm vlerësime personale, lidhur me figurën e Tavos apo të zotit Gjikuria. Por unë zotin Gjikuria nuk e njoh, zotin Tavo e njoh. Dhe realisht ka qenë një personazh i politikës shqiptare që gjithsesi edhe në zonën e tij, pra në zonën e Dropullit, ka popularitet dhe ka qenë pranë zgjidhjes së problematikave të qytetarëve dhe të shteteve që janë atje. Dhe ky është një bazament shumë i mirë për atë çfarë pritet të bëjë zoti Tavo në Himar. Pra në momentin që ti di të jesh pranë njerëzve, di të jesh pranë problemeve të tyre, dhe me sa dim, nëse kemi dëgjuar një problematik banorëve të Dropullit të shtuar, krahasuar me zona tjera, që themi që zoti Tavo nuk e ka bërë detyrën e tij atje. Kjo është garanci, por zotin Gjikuria nuk e njoh, nuk është tepër larg për të njohur, dhe kështu që nuk mund të them dot gjë. Unë e shikoj thjesht në kuadrin e paraqitjes elektorale dhe politike që bëri atje. Nuk kam dëgjuar me vëmendje të gjitha deklaratat e tij dhe qëndrimet e ndryshme. Kjo nuk duhet ndikoj apo në sensibilitetin e askujt. Kjo janë për gjëra personale, por që gjithsesi unë e shikoj si një kandidaturë i cili më duk pak e sforcuar dhe nuk ju dha mundësia të njifte realitetin e vërtet, qoftë i marës, qoftë problematikave, qoftë dhe të njerëz. Pra, është tjetër gjë kur vete në vendin tënd të origjinës, shkon në shtëpinë tënde, dhe është tjetër gjë të jesh përditë me problematikat e qytetarëve ndryshëm, cilët i përkasin një zone që nuk është vetëm fshati yt, por që shkon nga Nivica në Llogara e deri në Kuç në anën tjetër të Vranisht, që përfshin një sipërfaqe territoriale për gjatë gjërë, dhe që secila nga këto zone ka problematikat të ndryshme nga njëra tjetër. Kështu që mendoj që duhet të ishte më një kandidaturë më e përgatitur dhe më për të njohur problematikat e zonës të gjithë bashkisë që përfshin bashkinë e Himarë. Qartë, zoti Nesturi, po ashtu kushdo qoftë kandidati fitues në këto zgjedhje, cila mendoni që do jetë sfida
më imediate që do zgjidhet në bashkinë Himarës, duke referuar këtu edhe faktit që jemi në kulmin e sezonit turistik dhe Himara është një nga më të frekuentuarat. Për këta duhet pyesni fituesin. Unë më them çështë të cilat unë njoh. Pra duhet parë kuadër më të gjerë dhe më... Ajo çfarë mendoj unë është pashtimi njerëzve. Dhe kjo krijon bazamente më të qëndrueshme për sa i përket pra larg tensionit politik i cili duhet se ka qenë i agravuar dhe i mbajtur shpeshherë gjatë një viti caktuar, pa dyshim krijon problematika. Në momentin që krijohet një shtresëzim i pashtimit njerëzve për të kontribuar, pra mbaron një garë elektorale, mbaron gjithçka dhe tani fillon jeta nga e para për të bërë më të mirë për veten, familjen, për vendin Ukrainë. Atëherë fillojnë që të gjitha energjitë të cilat kjo krahim dhe banorët e saj kanë me shumicë, patjetër që do të fokusohen pikërisht për zhvillimin e kësaj krahime dhe për zgjidhjen e problematikës. Në të gjitha rastet, pra e thash këtë gjë që çështjet të cilat faktikisht, fakti që u bën sërish këto zgjedhje, duke rivon edhe problematikat caktuara që duke filluar që nga çështjet profesionale, që nga çështjet mënyrës së regjistrimit të tyre, problematikat që kanë bërë si me ujësielsat, si me çështjet e ujit, që një zonë e cila është zhvillim pa dyshim që kërkon gjithë infrastrukturën për të qenë vërtet me vlerë dhe kualitative për vetë ofertën dhe mundësit që ka, gjitha këto probleme pa dyshim që kërkojnë edhe një vëmendje të shtuar. Kjo fushat që e bërë dy herë, pati shansin që i rifokusoj të probleme, pra nuk është një fushat e cilë kalohet thjesht për bërë zgjedhjet e radhës dhe kryetari të fitoj, por edhe fakti humbjeve të më parshme. Bëri që edhe forcët politike të filloj të mendojnë se ku kanë gabuar spari, por dhe si janë përgjigjur zgjidhjes së problematikave të ndryshme që ka vënë. Pra, fokusimi tyre edhe njëherë, padyshim që i bën mirë të armës i marrës në përgjithësi. Qartë, zotë Nesturi, ndërkohë që ne flasim, janë hapur edhe kutit e para, ndjesë që përndërpres, janë hapur edhe kutit e para të votimit, pra për të parë edhe vullnetin e qytetarëve. Jemi me këto pamje të drejtë për drejta që servire në RTS 24, duke se procesi i numërimit të votave është gati dhe do të shikojmë pra nga momentin në moment edhe rezultatet e para sa i takojmë zgjedhjeve në bashkinë e Himarës. Ka qenë një proces i qetë deri në këto momente, po ashtu duhet përmendur fakti që procesi i numërimit ka nisur pak më vonë, referuar këtu dhe historiku të zgjedhjeve të kaluara. Të paktën kjo e konfirmuar edhe nga komunikimet që kemi pasur me gazetarët tanë në teren. Zotë Nesturi, rikthehem sërish me ju. Siç e thash edhe pak më herët, paktën referuar këtu edhe deklaratave të dhënë nga kolegët në teren, ka pasur një vonesë sa i përket procesit të numërimit. Kujt e lëvërdis kjo vonesë sipas jush? Pas kujt nuk kujt do të lëvërdis? Gjithë secili kërkon filloj, por pas hapjes kutive të para fillojnë strategjitë ndryshme, sepse mbi bazën e tyre fillon nxjerrës në temi konkluzione se si mund të jetë vjoshmëria bën algoritme të ndryshme se si mund të jetë rezultati. Dhe këtu pastaj fillojnë lodhjet e komisionerit. Kutitë e para, duke krahasuar me ato çfarë kanë nxjerrë rezultatin e këtyre elektive në zgjedhjet e kaluara, bën prognozat lidhur me rezultatin. Në një farë mënyrë, pak a shumë fillon të mësohet të marrë formë rezultati. Po, këto tani nuk kanë pikë vlere. Në të gjitha rastet, pavarësisht se mos sa mund të shtyhet, 8000 vota nuk është se janë në një shumë e madhe për të zgjatur pafundësisht procesin e numërimit. Mendoj se nëse
duhet të kemi rezultate. Sa më shpejt aq më mirë. Ndodhi procesi administrimit se ka kaluar ata 12, kështu që deri jeni qetë, po vetore. Qartë. Sa ka përfundoi procesi administrimit të kutive, më pas u bë dhe trajnimi i komisionerëve. Mendoni që ky trajnim duhet bërë pak më herët për të shmangur edhe këto vonesa? Po kjo nuk, to nuk janë pyetje për ne. To janë pyetje për pikërisht për ata që merren me këtë punë, sidomos specialistë QZ-s. Është tepër tani na pyesni për këtë gjë. Qartë. Qartë zotë Nesturi, duke referuar po ashtu edhe zgjedhjeve në bashkinë e Himarës, duhet të thënë që ka pasur dhe ka qenë një fushat e qetë sa i takon kjo në këtë bashki në këtë periudhë, po ashtu një problematik që ndodh në bashkinë Himarës dhe kjo të paktën është artikuluar dhe ka qenë pjesë e fushatës së Partisë Socialiste ka të bëjë çështja e pronave dhe ajo që lidhet pikërisht me pronat. Mendoni që do gjej zgjidhje kjo problematik në bashkinë Himarës? Është e vonuar. Duhet të kishte gjetur zgjidhje dhe është një urgjencë që të gjejë zgjidhje. Të paktën edhe nga angazhimet që janë marrë. Jo thjesht për efekte elektorale, por edhe në aspekte më konkrete. Është deklaruar që brenda muajit tetor do të përfundoj faza e legalizimit të shtëpive për ato që nuk e kanë certifikatën në pronësisë. Dhe më tej do filloj çështja e regjistrimit të tokave duke parë së pari dhe çështjen e amortizimit sepse është ka probleme të shumta lidhur me to. Pra kemi një proces por që paktën të e zgjidhje sepse realisht mungesa e pronësisë mbi tokën ka krijuar problematika të caktuara dhe nuk ishte vetëm zhvillim. Aq më tepër në vendin më turistik të vendit. Mos kesh tillë pronësi është problem. Paktën nga ajo që është artikuluar edhe nga kryeministri Edi Rama, në shtator do të ketë një influencë më të shtuar sa i përket këtij procesi nga kryetarët e bashkive, duke ju referuar këtu Himarës dhe me zgjedhjen e kryetarit të ri të bashkisë atje, mendoni që ky proces mund të përshpejtohet? Sa bëhet tash? Qartë, zoti Nesturi, po ashtu neve jemi të referuar dhe jemi të përshëndruar në zgjedhjet e bashkisë së Himarës. Ju argumentuat në gjithë artikulimin që bët pak më herët se të pak të pozitat se ku ndodhen të dy kandidatët në zgjedhjet, në këto zgjedhje, pra për të zgjedhur si kryetari dhe qytetari parë i qytetit të Himarës. Mendoni që rezultati do jetë i shpejt në këto zgjedhje dhe nuk do ketë kontestimet paktën si që mi mësuar të ndozë zakonisht? Dhe shpresojmë pozitivisht më s'ketë kontestime. Edhe realisht dhe dëshërojmë të gjë. Se është momenti më i durë për të, jo vetëm, po edhe për paqësimin pasi vit për një vit i cili kishte konfliktualitet, kishte dhe ngarkesa të ndryshme emocionale, për mënyrën se si e shikonin gjithë procesin, si me zoti Belenin dhe me gjerë. Në të gjitha rastet, përcaktimi shpejt i kandidatit fitues dhe pa problematika, pa eksesa, sa më tepër pas do të shërbet edhe klimës paqëtimit dhe të qetësisë në gjithë së bashkinë i Himarës. Si një njohës i mirë i politikës së jashtme, mendoni që këto zgjedhje dhe me pasjen e kryetarit të ri të bashkisë në Himarë mund të qetësohet edhe marrëdhëniet midis Tiranës zyrtare dhe Greqisë zyrtare? Ndjes, Athinës zyrtare. Po, në të gjitha rastet ne jemi të dënuar të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Ne kemi qenë, jemi dhe do të jemi fqi dhe pavarësisht problematikave të caktuara, në gjitha rastet duhet të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. E mira është që të hiqen edhe ngarkesat. Unë kam përshtypjen se edhe Athina duhet të mësohet pak a shumë që Shqipëria nuk është më ajo që ka qenë. Ku duhet t'i shërupën si duhet të projë. Shqipëria është arritur. Pra nuk ka ecur në rrugën e saj të demokracisë, ka një zhvillim të saj të qëndrueshëm ekonomik,
ka lidhjet e saj të besueshme dhe të qëndrueshme me faktorin ndërkombëtar, veçë gjitha kjo e bën që edhe Athina zyrtare ta shikoj Shqipërinë jo si një vend i cili i tregoj se çfarë duhet bëj, por si një vend partner. Dhe sa më shpejt kuptohet kjo gjë edhe nga Athina dhe nga Greqia vetvete, aq më të mirë dhe aq më bazë do të kenë marrëdhëniet midis dy vendeve, të cilat do të jenë qëndrueshme dhe aty ku ka paritet, aty ku ka besueshmëri, ato janë më të qëndrueshme dhe që shërben më mirë rajonit, vendeve përkatëse dhe zhvillimeve ekonomike të secilit vend përkatës. Si mendoni që mund të arrihet kjo, që ju sapo thatë? Sa do të thash për asaj. Pra që Greqia ta shikojë Shqipërinë si një partnerë të saj dhe ta vlerësojë dhe ta mendojë të drejtë gjitha vendimet që merr populli shqiptar dhe mos shtri ato tentakulat ose influencën e saj në Shqipëri. Si mund të arrihet kjo sipas jush? Çështja e tentakulash. Çdo vend i cili ka, domethënë se shikon qinjin e vet si më dobët, padyshim që mundohet të ta shtrijë në vetë aty. Por me dojë se Shqipëria ka kaluar këtë fazë, pra nuk jemi më i vendi varfër i njerëzve të cilët shkoni me vrap për të gjetur të armën e tyre vetëm jashtë vendit për të siguruar kushtet më minimale jetike. Shqipëria gjithsesi ka një zhvillim të saj që ndryshon këtë tregojnë dhe raportet e ndryshme të institucioneve ndërkombëtare, por edhe në aspektet politike të jashtme. Peshe specifike e Shqipërisë në rajon është arritur dhe kjo është e dukshme, djeshtë. Dhe Athina zyrtare e ka të qartë të gjë, sepse dhe ajo është buzëguese e gjithçka që ndodh rrotull saj. Aq më tepër me Shqipërinë. Kështu që në këtë kuadër, padyshim që rritja e besueshmërisë midis dy vendeve do të ishte më e shpejtë dhe më efikase kur të dyja palët do ta konsiderojnë veten më tepër si partnerë sesa si i vogli me të madhin, apo si Golia me Davidin, apo me këto krahasime dhe tjera, që të realisht nuk kanë pikler. Pra, ne nuk kemi as në lukë, nuk kemi as në problematikat caktuara, ne kemi problematika të mënyrës se si shikojmë aspektet veçanta, por që gjithsesi me fshinjën, padyshim që mund të kesh dallime, por e rëndësishme është bashkëpunimi për të ndërtuar një rajon në cilin prosperojmë të gjithë palët së bashku. Zhvillimi i pjesë, duke lënë një pjesë tjetër pa zhvilluar, nuk i shërben as asaj pjesë që është zhvilluar. Zotin Sturë, nuk e dinë se keni pasur mundësi që të ndiqni mediat greke ditën e sotme, ditën e djeshme më saktë, duke qenë se ka kaluar 12 dhe jemi në datën 5 gusht sot, por duke parë se si ato e kanë pasqyruar zgjedhjet në bashkinë e Himarës ditën e diel, pra ditën e 4 gushtit, si e pat ju? Si në gjykimin tuaj, si i pasqyruan ata këto zgjedhje? A mund t'ju bëj një pyetje? Patjetër. Sa media greke citojnë mediat shqiptare lidhur me politikën midis dy vendeve? Keni parë ndonjë? Mua nuk më mund të lexoj, por jo të komentoj si një si frym, i referohemi këtu frymës së krijuar, klimës që ata tentojnë të krijojnë. Po prandaj po them. Unë nuk do të desha që të bia pre e medjave të veçanta, të cilat kanë qëndrime dhe sipas fashave ndryshme politike që janë atje. Dhe mund të jem kurestar për këto, por jo të filloj të komentoj. Ajo që farë është më rëndësishme për mua është qëndrimet e Ministrisë jashtme apo të qeverisë greke. Dhe në qëndrimet e qeverisë greke dhe të Ministrisë jashtme greke, gjithë deklaratat kanë qenë shumë korrekte, të papërzjera, dhe gjë që u pa dhe përzjedhet një martë, duke mbajtur një qëndrim që nuk përzjemi lidhur me çfarë ndodh me zgjedhjen politike në Himarë. Kjo është pjesa e cila më intereson dhe për cilën mund të komentoj. Tani të merrem me mediat veçanta dhe për
për afilimi politik të një gazetari apo tjetri, kjo është pastaj elementare. Kjo është pastaj hyn në median në polemikat gazetareske, por jo se ishe ben opinionit publik në përgjithësi. A i shikoni në vazhdën e qëndrimeve të ashpra edhe vendimin e demokracisë së re në Greqi për të pasur dhe për të vendosur si eurodeputet zotin Fredi Beleri, duke qenë se ka një vendim deri në këtë moment jo të formës prerë të drejtësisë shqiptare për ta lënë atë në qeli? Në politikë shfuzon që të gjitha mënyrë. Unë mendoj se në të gjitha rastet, mua më duket se dy e pare dolën në win-win. Pra, si zoti Mitsotakis si duke marrë një eurodeputet më shumë, si zoti Beleri si duke qenë eurodeputet, si dhe i marrë me kërë bashkjavu në rritë, i cili së pari nuk do tjetë zoti Beleri. Në gjitha rrëtë në rraset janë gjithë palet fitu. Qartë, zotë Nestur, nuk e di se si shikoni nga nesër bashkin Himarës, fatin e bashkisë Himarës dhe pikërish me këto zgjedhje mbyllet edhe cikli i cili ka qënë kaq i gjatë, duhet thënë që lidhet edhe me zoti Belerin, por edhe me marrëdhënie Shqipëri-Greqi? Është e përerë. Letë të ndjekim rezultatin, të dim kush është fituesi dhe pastaj të bëjmë këto lloj analize. Qartë, zotë Nestur, ju falenderoj shumë që patëm këtë komunikim së bashku për gjithë detajet që ndatë në ne dhe gjithë këta analizë që i bëtë zgjedhjeve në bashkinë e Himarës, për jo vetëm. Faleminderit, natën e mirë.